Çka flitet në librin 78 ditë bombardime të NATO-s të autorit Shyqrin Imani? Autori a ka mbledhur pasqyrime të shumta të gazetave britanike në lidhje me ndërhyrjen ushtarake të NATO-s në Kosovë. Libri a u konsiderua si vepër e rëndësishme e tregimit të historisë së Kosovës dhe luftës e sakrificës së bërë deri te arritja e pavarësisë. Libri Marrëdhëniet e hershme historike mes Arbërisë dhe Kroacisë, me autor Muhammed Mala dhe Jahja Drançoli, a trajton periudhën mesjetare arbërore dhe kroate. Autorët këtë periudhë a e quajnë epoka e artë e historisë dhe e qytetarisë kroate dhe arbërore. Materiali burimor a e bëjnë librin të besueshëm shkencërisht dhe të vlefshëm si literaturë historiografike. Këto dhe shumë çështje të tjera, analiza e vlerësime me shkrimtar, historian e profesor universitar, mund t'i ndiqni të shtunën më 26 shkurt në orën 15:15 në emisionin Qyteti i Librave në Radio Televizionin e Kosovës me Artan Kajtazin.